Absolutisht, vëmendje shumë e rëndësishme në publikun e Kosovës, në mediat e Kosovës, sepse kemi të bëjmë një proces që është shumë e rëndësishme jo vetëm për ish udhëhecit e ushtrisë lindore të Kosovës, apo ish krerët e institucionet të Kosovës, po ka të bëj edhe me shoqërinë në Kosovë. Mos harojmë, ky proces teknikisht ka nisur me shumë vonesa, sepse ka gati 2 vite që Zoti Thaçi, Zoti Krasniqi, gjithashtu edhe Zoti Veseli dhe Recep Selimi ka 2 vite që mbahen në dhomat e specializuara në Hag dhe nuk ishte një proces. Nëse mbaj mend, kështu nuk ishte ndodhur as në procesin e ish presidentit Serbis Slobodan Milošević. Pra, 2 vjet u dash që procesi fillimisht të nis. Dhe natyrisht që kjo zgjoj kurreshtje në publikun e Kosovës për të parë të gjitha deklaratat, për të parë atë pjesën e parë që ju e përmendët, që ka të bëjë me paraqitjet zyrtare të prokurorisë me pretendimet e tyre ndaj ish krerëve të UÇK-s, por për mua çfarë është shumë e rëndësishme është pjesa e mbrojtjes. Mos harojmë, ne te mbrojtja pam një koordinim, mund të paktën kam parë një koordinim mes avokatëve të zotit Thaçi, avokatëve të zotit Veseli, apo zotrit Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi. Pak a shumë, gjithashtu një deklarat që më la shumë përshtypje ishte ajo e Recep Selimit, sepse aty u paraqitën shumë deklarata të dhëna politika të tyre në Kosovë, në mediat e Kosovës. Mos harojmë, për publikun në Shqipëri, po besoj njerëzit edhe e din, që të gjithë këta ishin kundërshtar politik në Kosovë. Ishin kundërshtar të politik, sepse ishin në parti të ndryshme. Dy prej tyre ishin udhëheqës të apo kryetar të Partisë Demokratike, zotri Jakub Krasniqi ishte ndarë nga ta dhe kishte formuar një parti tjetër me zotin Fatmir Limaj, dhe Recep Selimi një kundërshtar shumë i ashpër i tyre në lëvizjen vetëvendosje. Pra, nëse shohim nga këndi mbrendshëm, ata politikisht e urrenin njëri tjetrin, politikisht e luftonin njëri tjetrin brenda. Por realisht deklarata e Recep Selimit më la shumë përshtypje, i cili tha se të gjitha ato që ne kemi bërë në Kosovë politikisht nuk do të na thënë, sepse ne jemi të përbashkuar rreth asaj që është ushtria shtetëtare e Kosovës. Dhe kjo tregon një hap që si duket, të paktën do të ketë një koordinim shumë përmbajtësor. Po ndoshta edhe për fatin se ata janë të katërt të akuzuar si ndërmarrje përbashkët kriminale, kanë të njëjtat akuza edhe pse në zona të ndryshme mbi supe. Po, akt akuza është e përbashkët ndaj tyre, absolutisht, po duke nisur faktin që po i përmend jo rastësisht këto luftën e tyre të brendshme, sepse ata kur shkuan në Hag nuk ishin politikisht në relacione të mira, le të jemi të qartë. Zoti Recep Selimi deri në momentet e fundit në kuvendin e Kosovës ishte në opozitë, ka luftuar politikisht, edhe kundër kësaj gjykate në cilën ata sot janë. Edhe deklaratat ju kujtohet momentet shumë kritike kur u votua kjo gjykatë, zoti Jakub Krasniqi ishte në atë kohë kryetari i kuvendit Kosovës dhe ishte pikrisht është një video e zotit Recep Selimi e cili e lut zotin Jakub Krasniqi të ndalojë në stopojnë. Por kjo është diçka e kaluar, tashmë jemi në një situatë tjetër, kjo nuk mund të shbëhet, sepse